kombi shqiptar hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Merrni të gjitha masat për delegatët e krahinëve. Nisën për Durrës Ismail Qemali. Askush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit. I bëj selam krye komandantit Janinës dhe i thuaj se Shqipëria, edhe po t'i arrestojnë Ismail Qemal, do t'a shpallë më vetësinë e saj. Duan apo s'duan armit tanë. Shqipëris dhe kripa jonë sot ynë, tu bëf dita 1000. Egzofshim Shqipërinë!